që u gjoja e radhës të ura e pas ditës, loj që i sfidon fëmijet me uvesh sa ma shpejt që është e mundur për me fitu ma shumë tesha nga butiku orkestra, i kanë që të dy nga 10 bluza, gara do t'jetë shumë e thjesht, do t'i veshin se cilën pletyre njëra mbi tjetrën, janë numra të mdoja, me qenë se do t'i duhet hapsir kur ato kaloj njëra mbi tjetrën, edhe e vështirëson natyrisht veshin e tyre me qenë se janë më të vegjel edhe kur numri është i madhë bëhet ma i vështir, por nuk është edhe ekstrem e vështir. Ju duket nga ekroni si loje vështir kjo me uvesh apo jo, kur e shikoni? Pak, pak. Ty, tregom qa po bëni verës, tash që jeni më pushim verur, para se me fillu këtë loj. Po, tash të qina pushim verur, unë në përshembol dal jash më shëtit. Ta shtirë se pak në zetë që nuk mëjmë, nuk delë së korë në stinë tja, për shambullë, së korë pranë verës e vishtë. Kjo se matë modit ditës në brenda, je, a? Brenda. Brenda, që ka për në brendare në telefon, tablet, Sony, që ka cilën mas shumë ti? Po, ka njëherë dalë edhe në bërë, lënë fëtë. Lënë në bërë, sa mirë. Se këm është banesa 10 katë, edhe i bjenë që më mëra hije, e tani kërë më bjenë hije është pak ma... E shfrytëzoj. Po, edhe shfrytëzoj. Edhe lunë. Me shok, kinë me halla, apo jo? Jo. Ajo është të burë privat. Privat, nuk i shumë. Tregom Gjeneta, që është përkallon verën? Unë shpesh luj me vlonë dhe mutrën. Luj luja si volejbol, futbol, e qësi luja të ndryshme. A përën shumë teknologi? Qka këqyrë në teknologi, qka bërë kur t'jenë telefon ose në tablet? Jo, unë shpesh nuk rinë telefon veç nga një herë. Po kur të rinë, të regon asin qërështë? Qka ju duket atraktive sot në botën e teknologjisë? Kur të rinë në pajisit elektronike, a lunë lojra, a këqyrë YouTube Shorts? Këqyrë YouTube Shorts. YouTube Shorts. Edhe one. Edhe ti. Edhe këmë fillu me mësu pak gjermanishtën. Sa mirë. Se Bobe ka aje... U konë në Gjermani, e dhe në gjuën shumë mirë edhe kalcente gjermanisht punën, edhe nëse kina fatë, mujna me shku atje. Atje, me vazhdu mësimin, a? Kështu që të ne bëjtë të gjuën? Po, nuk kam qef. Ju, të pëlqen Kosova ma shumë. Kosova më pëlqen ma shumë, po nëse shkujnë bëjtë gjuën me ditë me mujtë edhe mu shoqeru ma shumë me të tjertë. Si do që bëhet, edhe nësë ufë sërinë Kosova, besa që keme pas shoqinine dhe jetën e mire, edhe nëse shkojnë një eksperiencë të ri, nuk e dim për të ardhme qëfar opportuniti, qëfar mundësi, qëfar dyrt i hop një shtet i ri. Kështu që cila do që bëhet, besoj do tjetë në të mire në tënde. Të fillojmë me vesho, jeni gati? Një gati jeni? Mund të filloni... Tash! Baroj, eni, Gjeneta, eni i ka edhe, 1, 2, 3, eni shumë ma shpejt, pra në këtë rast, bravo, bravo, edhe ty, eni, bravo, Gjeneta,
më shumë veshje mundesh me marrë te orkestra. Kjo është një butik francez, për ndryshe që ka dy pika në Kosovë. Veçanta atyre janë pambuku i tyre organik, i cili është shumë i cunë me trupin e fëmijëve, përveç modeleve vetëm në kullueshme. Plus edhe ka një mundësi shumë të mirë të gjithë ju që antarsoheni në klubin e orkestrës, do të keni zbritje gjatë tërë vitit, pra nuk keni nevojë me i prit zbritje verore ose dimrore, pra këto sezonalet, por keni zbritje krejt vitit.